Krimat të gjatë shihen në këto pamje të siguruara nga Ora News që tregon një produkt ushqimor që pretendohet se u është shërbyer studentëve të Akademisë së Sigurisë, të cilët u helmuan masivisht të mërkurën nga ushqimi i përgatitur dhe i shërbyer aty nga kompania private Soria L. Ora News nuk mund ta vërtetojë në mënyrë të pavarur produktin, kohën apo vendin e saktë kur është realizuar kjo video, por pamjet janë të qarta sipas raportimit. Alma Tafani, ish bashkëshortja e Nikolin Jakës, kryetari i Dhomës së Tregtisë dhe Industrisë Tiranë, është shpallur në kërkim policor për skandalin e helmimit të 10 policëve të ardhshëm, pasi konsumuan vaktin e drekës të shërbyer në akademi nga kompania Soria L, mbi bazën e një kontrate për shërbimin catering të ushqimit. Kjo foto tregon menyn që u është shërbyer studentëve të Akademisë së Sigurisë për drek. Policët e ardhshëm kanë pasur në tryezë sallat me perime të zjera, brokoli, lule lakër dhe karrota, makarona ose pilaf me karrota, gjell me patate dhe tavë me presh, mish racion pul, biskot, banane dhe buk. Pas veprimeve të para nga disa institucione dhe përforcimit të dyshimeve për helmim nga ushqimi, policia e Tiranës ka vepruar duke shpallur në kërkim pronaren e kompanisë Alma Tafanin, ndërsa ende mbetet e paqartë se ku ndodhet ajo. Një kuzhinier dhe një teknologe e kompanisë Soria L janë vënë menjëherë në pranga, ndërsa një tjetër teknologe do të hetohet në gjendje të lirë për këtë skandal të sigurisë ushqimore. Subjekti Soria L po hetohet për veprat penale, importimi, prodhimi, shitja dhe ruajtja e ushqimeve të rrezikshme për shëndetin ose jetën e njerëzve. Situata e krijuar ka qenë alarmante, pasi të paktën 56 student shfaqën simptoma si të vjella, diarre, këputje dhe dhimbje të forta barku, për çka një pjesë e tyre u dërguan për trajtim në QSOT, ku siç pranon Ministria e Shëndetësisë, shërbimi infektiv, urgjenca polivalente dhe qendra kombëtare e urgjencës mjekësore kaluan në gatishmëri. Disa kaluan natën në spital për shkak të gjendjes më të rëndë, ndërsa këto të enjtë të gjithë vlerësohet se i kanë kaluar problemet shëndetësore dhe janë rikthyer në Akademinë e Sigurisë. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, ndërkohë, thotë se ka inspektuar ambientet e kompanisë dhe ka gjobitur ato për mungesë të një sistemi funksional dhe të plotë të gjumimit të produkteve ushqimore. AKU thotë se ka bllokuar ushqime gati për shërbim, si edhe produkte të tjera, nga të cilat janë marrë mostra për analizim të detajuar për të zbuluar nëse janë të prishura apo të kontaminuara.